Dhe pas këtyre ndryshimeve në buxhet, do të rikthehemi për të folur pak për disa shpenzime të tjera. Shpenzime që njerëzit i bëjnë tek ushqimet, në fakt shpenzime të cilat zonjë Z kryesore dhe sipas Bankës Botërore. Por sa të sigurta janë ushqimet që ne konsumojmë? Unë kam kënaqësinë të kem mësuar zotin Genc Juka, ish drejtuesi AKU-s. Zoti Juka, mirëmëngjes, faleminderit që u bashkuat në drejtues. Ka qenë një vit i çuditshëm, i tensionuar, i mbyllur, dhe njerëzit janë detyruar që të, le të themi, të blejnë dhe të kenë rezerva ushqimore. Sa të sigurta janë kanë qenë ushqimet të vitit, dhe kanë ndikuar pandemia edhe në sigurinë e ushqimeve? Se kanë ndikuar në çdo fushë të jetës, por tek ushqimet? Po. I njerë ju falenderoj për ftesën. Të diskutosh për sigurinë ushqimore është, janë të gjithë interesuar. Siguria ushqimore është një fenomen në dinamizën vazhdueshëm. Natyrisht, ne si Shqipëri ja kemi arrit në formë të ndërtojmë institucionet, ndërsa në përmbajtje kemi probleme. Problemi kryesor është materiali që vjen për të kontrollu. Do më thonë, kemi dy lloje të produkteve, një me origjinë bimore dhe një me origjinë shtazore. Të dy, falni, të dy këto prurje, si me thonë, kanë ato aspektet e tyre. Është shumë rëndësishme që pjesa e këti që njerëzit tashma kanë një gju, ai zinxhiri, të jetë solid dhe mos të shkputen halkat e ati zinxhiri, nga fusha deri në tavolinë. Janë duke u bë përpjekje, po flasë, për shembull për produktet me origjinë bimore. Njerëzit shkojnë gjithmonë më shumë. Po. Është përhap një fenomen që njerëzit mendojnë që për produktet bio janë të sigurta tjera me radhë. Në fakt nuk mund ta quash produkt bio një që hanë bash sepse fiks rritet edhe me pesticide për bio është kurrë gjë natyrale besoj. Domethënë ne kemi në Shqipëri pothuaj tre lloj produktesh me origjinë bimore. Kemi ato që prodhohen në mënyrë konvencionale të zakonshme, produkte të integruara që janë shumë më pak dhe ajo shkalla siperore është produkti bio, që është absolutisht shumë e vështirë me prodhu dhe kërkon shpenzimet mëdha dhe del me kosto shumë të lartë. Vendet e Bashkimit Evropian përdorin produktin e integruar. Çfarë është produkti i integruar? Ku produkti bujqësor i referohet në kuadër të teknologjisë, i referohet një protokolli të caktuar. Të gjithë kemi problemin e mbetjeve. Mbetje në fruta dhe në perime. Tashmë në bujqësi, në kuadrë të si të plerimit kimik, ashtu edhe të trajtimeve të për mbrojtjen e bimëve, përdoren preparatet të avancuara tashmë. Dhe për shembull për produktet e mbrojtjes bimëve janë produkte preparate sistemik të cilët kërkojnë, kanë një afat karence të shkurt. Çfarë do të thotë për konsumatorë? Po më thjesht. Nëse fermeri bën një trajtim në domate në serë dhe e përdor një preparat natyrisht për insektet, kur do të luftoj insektet, përdor një preparat që duhet të ketë një afat karencë të shkurt. Pra, periudha në të cilën nuk mund të konsumosh këtë produkt nga momenti i trajtimit. Sa më modern tjetë preparatit dhe sa më i mirë, këtë afati është më i shkurt. Ku është diferenca? Produkti integruar i referohet një protokolli. Do më thonë fermeri në raset kultivon domate, duhet i referohet një protokolli të respektoj të gjitha tregusit ati protokolli për të bërë gjithë trajtimet kimike që i kancer. E njëta histori është edhe me plerimin kimik. Unë duhet ndale shaktu. Disa vendet të Bashkimit Evropian, duke e konsideru produkti një dhe tokën dy pasuri kombëtare, stimulojnë duke subvencionuar një pjesë analizat e tokës. Pra, jemi përballë atij fenomeni para një viti që doli ai aparati shumë abuziv që kontrollonte nivelet e nitratit të tjera me nitriteve, që ishte një gënjeshtër e vërtet. Fermerët duhet bëjnë analizat tokës.
minimumi njëherë në 4 vjet, maksimumi njëherë në 4 vjet. Duke patur analizat tokës, ato bëjnë plenimet balancuarat, kujdeshme, duke qenë ma të ekonomizume dhe në shpenzimit e tyre, dhe e dyta duke mos ndodhë fenomeni i mbetjeve pastaj në gjitho në produktet që ato tregtojnë. Kurse në sa i përket, ta mbaroj në pjesën e mbrojtjes bimve, gati 80% ne kemi produkt konvencional. Pra, nuk punojmë me protokolle. Dhe duke mos punojmë me protokolle, është mundësia më e madhe e mbetjeve në frutat e perime. Kjo është si... Një kuptoj. Po, situata pandemisë, ka ndikuar tek produktet? Natyrisht ka ndiku, po të kujtojmë një vit më parë, u bën kufizimet mëdhaja dhe për fermerin, dhe në këtë kuadër edhe çmimi i produkteve u rrit në treg, sepse ishte produkti më i kufizuar, dhe në këtë kuadër u rritën çmimet. Plus që njerëzit fillun duke ble me shumicë e tjera me radhë. Dhe me që jemi të këshmimet, të një ditë që kjo periuda fund vitit, kanë që i ka buzim me këshmimet? Nuk disi të themë sa i përket këshmimeve, sepse është gjithmonë kërkes ofertë. Nuk është më shumë kërkes ofertë, është më shumë që në vitë rritë, të gjithë traktarët i risin nga pak këshmime. Më barë, do me thonë, nga sasje produkte që është prezent në tregë. Unë desha të ndalem pak edhe të këpjesa e produkteve më origjinë shtazore. E njëta histori, dhe më thënë, në rase kemi institucione, është autoriteti kombëtar i ushqimit që ushtron kontrole e tjera me radhë, por problemi kryesor ne kemi të këpjesa e shërbimin veterinarë në Shqipëri. Përfitoj nga rasti që t'i bëjthiremi, si t'i bëjthis që të kompletoj atë drejtorinë e veterinarisë, dhe të definojnë përfundimisht kush është legislacioni veterinar, sepse është bërë një mishmash i vërtet. Dhe nuk merret vesh se cila strukturë dhe qëfar duhet bëj. Naturisht, për të kontrolu halkat e gjithë të zinxhirit nga produkti, dhe më thënë nga gjedhja, potintat e tjera me radhë që vinë nga fshati, ato duhet kalojnë disa halka. Për para se të bëjë në 2015 në ligji i organizimit të ri të pushtetit vendor, ishin të përcaktuar një farë mënyre. Të ashti nuk e di, janë duke bërë amendimet ligjit dhe akoma, për shembull, strukturat të pushtetit vendor ushtrojnë atë kontrolin në thertore e tjera me radhë, por janë të paligjshëm. Dhe duke e konsolidu këtë sistem, natyrisht Shqipëria do jetë në gjendje të ofrojë konsumatorit shqiptar produkt më të kontroluar, por do jetë në gjendje dhe të eksportojë në vendet e bashkimit evropian. Se nuk eksportojmë dot. Ne eksportojmë vetëm në produktet me origjinë shtazore peshkun e freskët, peshkun e përpunuar, që janë këto peshqit pelagjik, dhe vezën për industri, asnjë gjë tjetër. Të tjerat nuk i arrim dot, sepse ne nuk bëjmë një raportim korrekt në atë organizatën botërore shëndetësisë. Ne nuk kemi një inventar të saktë të blegtorisë, të gjedhit dhe tintave, dhe ne nuk kemi të përcaktuar akoma zonat të cilat në mënyrë shumë korekte, nuk kemi të përcaktuar, zonat janë të prekura nga zonoza dhe tjera me radhë. Për shembull, Shqipëria bën në një mënyrë shumë të limituar atë testimin për tuberkulozën, 4-5%, kur duhet ta bëjmë masivisht, sepse ka prezencë. Dhe gjithë këto fenomene çojnë atë që akoma Bashkimi Evropian, edhe pse ne jemi vend kandidat i Bashkimit Evropian, nuk ka bindjen, sepse kjo është gjithmonë me bindje. Por natyrisht ata edhe kontrollojnë që ne mund të ofrojmë në tregun e Bashkimit Evropian produkte të pastra në kuadër të sigurisë ushqimore. Njëti fenomen ndodhe dhe me importet e mishit. Ne importojmë mbi 150 milion euro mish në Shqipëri. Dhe e njëta histori ndodhe. Në momentin një qeveria do thoj Shqipëria do të furnizohet nga thertore nga stabilimente të certifikuar nga Bashkimi Evropian, ne do jemi më të qetë. Tani unë di që vinë nga Brazili, nga...
nuk ka rëndësi, nga Brazili vinë, por shumë në Brazil janë 5.000 stabilimente që i furnizojnë gjithë botën, por të certifiku nga Bashkimi Evropian janë 80. Dhe në rast se ne marim nga mishgjedhi nga stabilimente të certifikuar nga Bashkimi Evropian, ato bëjnë një kontrol shumë korrekt dhe në këtë kuadër ne do të jemi të sigurt. E kuptoj. Si ju keni qenë vetë kreu i akullus edhe e dini funksionimin e saj. Por kjo situata pandemisë, duhet që ndryshoj pak të pandemisë sepse nuk është magjim dot. A ka e ka zbehur, le të themi, kontrollin e akullus në terren? Natyrisht, AKU është një institucion i ri, edhe pse do të thënë ka filluar të funksionojë në 2011, ka marrë funksion. Eksperiencat janë, jo, sepse bota ka shumë vite përpara nesh, por unë kam një vërejtje në kuadër të personelit. Do të thënë, në pozicionet caktuara ku do të jetë veteriner, nuk mund të vësh një që ka marru agrobiznes. Veterineri është veteriner dhe ai i mban përgjegjësi dhe ka një urit e nevojshme për të gjyku. Unë mendoj që duhen përmirësime si ligjore, akte në ligjore dhe një përmirësim rrënjësor në kuadrë të personelit, sepse kam pa që nuk janë... Nuk janë aty ku duhet? Aty ku duhet. Njerëzit ta shumë prirjen që të konsumojnë gjëra sa më shëndetshme, edhe për të rritur imunitetin. Po. Cilat janë gjëra që ju, si ekspert, sugjeronin që njerëzit konsumojnë më së shumti dhe çfarë duhet kenë kujdes? Në rrasë e një gjojmë të formulat e këtyre mjekve sa i përket që njerëzit nga njerë kanë fillu të ashti dhe ti marin si tableta, këto vitaminat C, dhe tjera me radhë, të konsumosh produkte, fruta dhe perimet, fresta, po thuj merë në mënyrë të natyrshme të gjithë të vitaminat të cilat rrisi imunitetin e organizmit. Po, qëfar, ku duhet të regojnë kujdes, pra të shumë, nëse shkëm për blerë diçka, qëfar këshilla që jepë një blerë si për të parë një ushqim, një produkt? Shikon, procesi i sigurisë ushqimore është një fenomen besimi. Do më thënë, institucioni duhet japi besim konsumatorit. Por, në rrasë e institucioni nuk është një gjendje edhe një herë them, për shumë për produktet me origjin bimore, të ketë ndërtuar zinxhirin e kontrollit, që në momentin që fermeri, ai që merë përsipër me dalë me produktin treg, i ka plotësuar të gjithë kritere, do më thonë ka librin e fermës, ku raporton çfar trajtime shka bërë e tjera me radhë, institucioni i shtetit është pasy, nuk shep dot. Në rrasë se zbaton dhe është një gjendje të kontrolloj këtë skemë deri në fundë, atëhere a i mund t'japi garanci konsumatorit që këj produkt është i pastër. Natyrisht mund t'bëjnë sondaje, por unë jam i pak naqon edhe me pjesën e sondajeve që mund t'bëjnë ato një dhe për analizat që mund t'bëjnë në kuadrë të mbetjeve. Do më thonë, të shkosh një supermarket dhe të marrësh një produkt, atje produkti është i ngatruar dhe nuk merret vesh kush e ka prodhu. Gjithë historia është që çdo produkt që del në treg duhet dihet kush e ka prodhu. Kjo është e gjithë historia. Duke e ditë kush e ka prodhu, atëherë ai ndihet përgjegjës. Të dy ka shumë faleminderit. Shënesi gjithmonë flasim për një gjë që na prek gjithve, produktet ushqimore dhe siguria e tyre. Faleminderit. Ishte kënaqësi për mua.